Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë pjesë i ftuar nga grupi pan-evropian i Parlamentit Evropian në konferencën me temë zhbërja standardeve demokratike dhe sfidat e Shqipërisë në integrimin evropian. Tema takimit sotëm është përcaktuar disa muaj më parë. Kjo temë reflekton shqetësimin e madh bashkimit evropian për zhbërjen e standardeve demokratike në Shqipëri, për zhbërjen e shtetit ligjor, goditjen e vendimeve të gjykatave, kapjen e institucioneve pavarura, klimën jo konstruktive që shumica ka krijuar në raport me opozitën, goditjen e drejtave të njerëzit, e shumë e shumë probleme të tjera me cilat Shqipëria është ndeshur në këtë vit e gjysmë sa i përket standardeve demokratike. Por siç mund ta imagjinoni, vëmendja e bashkëbiseduesve, e gjithë europarlamentarëve dhe institucioneve të tjera, përfaqësuesve të tjerë të institucioneve të larta të Bashkimit Evropian që kam takuar, është përqendruar thuajse tërësisht në zhvillimet dramatike në Shqipëri në 10 ditët e fundit. Lideri i opozitës në Shqipëri, Lulzim Basha, ka folur në Strasburg për një sër shqetësimesh aktuale me të cilat përballet aktualisht vendi. Shqetësimet për situatën politike në vend dhe domosdoshmërinë e procesit të dekriminalizimit, Basha e ndau dhe në takimet e zhvilluara me Komisionerin për Politikën Fqinjësore Evropiane dhe Negociata për Zgjerim, Johannes Hahn, eurodeputet të grupeve më të mëdha parlamentare të Parlamentit Evropian. Basha ka theksuar se akuzat e hedhura në gjirin e mazhorancës për skenar vrasjes dhe larje sapesh kanë tronditur thellë jo vetëm Parlamentin Evropian, por edhe institucionet të tjera evropiane, të cilat mbështesin pa hezitim dekriminalizimin e plotë të politikës shqiptare. Plasja e skandalit brenda mazhorancës, sipas cilit prej 6 muajsh kryetari i kuvendit është i akuzuar për vrasjen e dy deputetëve me pagesë, ndërsa kryeministri dhe ministri i brendshëm janë përpjekur ta fshehin, ta mbajnë të fshehtë këtë ngjarje, si nga opinioni publik ashtu dhe nga procesi i duhur ligjor, është një tronditje e thellë, ka shkaktuar një tronditje të thellë në institucionet e Bashkimit Evropian, tek europarlamentarët, tek përfaqësuesit e këtyre institucioneve. Janë këto institucione që kanë dhënë mbështetje për dekriminalizimin. Është Parlamenti Evropian që u angazhua në fund të vitit kaluar për dekriminalizimin. Dhe sot, këtu në Strasburg, në pranit këtyre institucioneve, është theksuar nga bashkëforcit e mi se nevoja për dekriminalizimin e politikës shqiptare është më akute se kur më parë. Kjo klim e pa precedent e penetrimit të krimit deri në kupolin e shtetit është shumë shqetësuese, por nga ana tjetër është një mundësi e madhe, kanë theksuar bashkëforcit në takimet që kanë pasur me ta bashkëbiseduesit, për të bërë një pastrim me rrënjë të politikës shqiptare nga krimi dhe lidhjet me krimin. Ndaj kam gjetur mbështetje të plotë, mbështetje të jashtëzakonshme do të thoja, për iniciativën e Partisë Demokratike për dekriminalizimin e politikës shqiptare, një mbështetje të fortë për aleancën e Partisë Demokratike me qytetarët shqiptar, për të dhënë një mesazh të fortë qeverisjes Rama Meta se kështu nuk ecet më përpara, se kështu nuk do të ecet më përpara, se e vetmja rrugë për Shqipërinë drejt integrimit evropian, drejt standardave, drejt mirëqenies, është ndarja një herë e përgjithmonë e politikës nga krimi. Dhe kjo nuk arrihet duke mbyllur hetimet shpejt e shpejt, kjo arrihet duke i hapur hetimet, duke i treguar shqiptarëve me transparencë çfarë ka ndodhur, pse ka ndodhur, si ka ndodhur, cilat janë motivet e kësaj sjellje kriminale në gjirin e mazhorancës, duke vënë përgjegjësit para ligjit dhe duke dalë para shqiptarëve me një ofertë të re.